Ndërkohë, zoti Krasniqi, mediat atje kanë pasqyruar edhe një shtim të forcave tokëfor në veri. Pse ka ndodhur, më themi, në këto momente shtimi forcave tokëfor, në një kohë që edhe në periudhat të tjera të vitit të këfor është gjithkohës të mbikëqyrje edhe të incidenteve të natyrave të ndryshme që mund të ndodhin kryesisht në veri, që është ajo molla e sherrit mes dy vendeve? Po, shtimi forcave tokëforit ndërlidhet me synimet e Rusisë që në momentet të caktuara bëj përpjekje që ta destabilizoj rajonin e Ballkanit dhe një nga pikat dhe më thënë të ndjeshme apo nevralgjike është edhe veriu i Kosovës, gjë që letësisht është vrejtër dhe më thënë vitin e kaluar, në shtator vitin e kaluar ku ne tani më dim dhe më thënë disa struktura kriminale të cilët tentuan të veprojnë në pjesë deri në aneksimin e veriut të Kosovës, mirë po, dihet me fili që ata tuan një goditje të rënd nga institucionet e shtetit të Kosovës, dhe se kjo, do më thonë, mund qijet si normale e një politike strategjike e institucionet të sigurisë të kurit, ta menagjoj situatën, ta kontrolloj situatën, nëse eventualisht ka përpjekje të tila të cilat vinë edhe nga Beogradit, por njëkohësisht edhe nga strukturat të cilat janë të involvuara në politikën e Beogradit, sepse ne dim që aktualisht në qeverinë serbe janë disa aktere, përveç të cilat janë të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata dhe më thënë janë në lidhje konkrete me struktura dhe më thënë e presidentit Putinit. Gjithë që po theme dhe njëherë, për ta evituar një eskalim të tjilë, normalisht që masat shtohen nga strukturat e sigurisë të këtëra që është forin Kosovë. Zoti Krasniqi, sa letë mund themi mund të provokohet pala kosovare në Mitrovicë dhe në rrethinat të saj nga pala serbe? Unë mendoj që tani më institucionet e Kosovës kanë krijuar një maturi apo një pjekuri politike në veprime, sepse po funksionojmë si shtet duke ballafaquar me sfida të ndryshme. Edhe këto sfida të cilat ne u ballafaquam për 2-3 vitet e fundit që nga procesi i targave, dhe më ndalimit të targave serbe të në qarkullim këto, gradualisht ka pas hapi institucionet e shtetit Kosovës me një maturi dhe me një pjekuri, po arrin që atë pjesë të cilën e kontrollojnë grupet kriminale, ta ushtrojnë kontrollin e plot në gjithë territorin e saj. Po shpresoj që në ditët në vijim, kam bindjen që kjo edhe do të ndodhë, që edhe strukturat paralele që veprojnë në shëndetësi dhe në arsim do t'ju pamundsohet dhe më thënë një aktivitet apo veprimtari e tillë, sepse duke qenë se vijnë nga institucionet e Republikës së Kosovës, nga përvojën të në kam në teren, ekziston edhe struktura paralele të cilat veprojnë edhe në arsim, edhe në shëndetësi, po shpresoj që qeveria dhe të apet këtë parasysh dhe dhe t'ja pamundoj këty në struktura të veprojnë, sidomos në komunat në qendrën Kosovës të cilat faktikisht janë, kanë udhëheqje të zgjedhur në mënyrë demokratike, po e quaj ashtu, domthonë me votën e qytetarëve serb, janë të zgjedhur, mirë po, kanë pasur ndërhyrje të vazhdueshme nga strukturat paralele serbe, gjë që deri më tani institucionet e Kosovës nuk i kanë apo nuk kanë bërë përpjekje mënyrë që truhet ajo që tia, mirë po tani më ka ardhur koha që institucionet e shtetit Kosovës të veprojnë në gjitha segmentet e jetës normale, funksionale të komunitetit serb Kosovë, duke i implementuar apo zbatuar detyrat dhe përgjegjësit që fillimisht na jep kushtetuta, pastaj gjitha detyrat dhe përgjegjësit që burojnë nga institucionet e shtetit Kosovës në funksion të
mbrojtjes e kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë. Serbët e Kosovës botërisht dihet që kanë kompetenca të avancuara që asnjë shtet në Evropë nuk i ka ato, duke llogaritur si minoritet, përveç që kanë kompetenca të garantuara sipas kartës evropiane për qeverisje lokale. Kosova ka shku për te i saj, dhe më thonë duke ju dhenë edhe kompetenca të zgjeruara, që pikrisht lidhen me shëndetësinë dhe arsimin, mirë po, Beogradi nuk ngopet me to, sepse Beogradi ka synime, ka pas synime teritoriale, dhe ajo vazhdon të ketë akoma synime teritoriale ndaj Kosovës, mirë po, është shumë e rëndësishme, që tani edhe më bota perëndimore po e kupton që me Serbinë është vështirë të arrijë një marrëveshje në tavolinë, me hapa konkret, veprime konkrete në teren, kam bindjen që Serbia do të mbështetet para murit dhe do të detyrohet ta pranoj realitetin e ri në Kosovë, në kundërtën çfarëdo destabiliteti që mund ta krijojë në rajonin e Ballkanit. Unë jam i bindur nga praktika, nga përvoja që e kemi, do të apësoj shumë keq, sepse definitivisht, që do mos politika anglo-saksone, është interesuar që ta pamunësoj Serbinë, apo t'ja shput ato përpjeket e veta që të zgjerohet teritorialisht si mas programeve, dhe më thonë, politike të akademisë sërbe, që vazhdimisht kanë pasur synime në rajonin e Ballkanit, sidomos synime ndaj troje shqiptare. Unë po them edhe një herë për ta. Po. Po. Po mund ta mbaroni një logjikë aty, lutem, po. Po mendoj që shqiptarët tani më gradualisht e vërteta e jun po del në pa, edhe bota perëndimore po e din gabimet që ne kanë bërë, domethënë gjatë vendosjes së kufive që nga Kongresi i Berlinit apo edhe paqja e Versajës e vitit 1918 apo 19 kur ka qenë ajo. Kështu që ne jemi në proces të rehabilitimit kombëtar, varet shumë prej neve se sa do të jetë i shpejt apo sa do të jetë domethënë i arritshëm periudha kohore më shpejt që ne shqiptarët definitivisht ta krijojmë identitetin tonë që na takon, sepse nuk mund të jemi të shpërndarë siç gjendemi tani.